Përshëndetje të gjithëve. Ndodhemi në Durrës te ish këneta. Kemi ardhur për të surprizuar zotin Agim. Ai ka 70 vjetorin e lindjes dhe surpriza i vjen nga fëmijët e tij. E ndjekim të gjithë së bashku. Baba të paça sa malet, baba që s'të mposhtën hallet, baba me kokë të dua, eci në gjurmë. Urime për ty, shumë urime për ty. Shumë urime. Përshëndetje. Përshëndetje, si e kalon? Hajde, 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 hajde. Si jeni? Përshëndetje. Si jeni? Zoti Agim, sot keni 70 vjetorin. Faleminderit. Edhe një çikë t'ju uroj, pleqëri të mbarë, së bashku me bashkëshorten. Unë quhem Ana dhe vij nga stafi i surprizave Gift Shop Ana. Kjo surprizë është për ty nga të gjithë fëmijët e tu. Faleminderit shumë. Shumë urime. Faleminderit, faleminderit. Ani ishin tjera unë. Edhe ishin tjera. Faleminderit. Unë kam dhe një letër për ta lexuar. Fjala baba dhe nënë është fjala që kemi folur për herë të parë dhe fjala që do themi derisa të vdesim. Fjala që ne biem të flemë dhe fjala që ne zgjohemi në mëngjes. Ne jemi fëmijët më të lumtur në botë që na rritët me gjithë sakrificat dhe mundimet e juaja dhe na bëtë këta që jemi sot. Jemi krenar dhe e themi, dhe do ta themi me plot gojën këtë fjalë, që kemi dy prindër sikur ju që nuk reshtët kurrë së lodhuri, së mësuari dhe së foluri për ne. Dhe meritat i takojnë të madhit Zot që na fali dy prindër sikur ju. Mirëpo, sot është një ditë e veçantë. Dhe bëhet fjalë për ty i dashur babi. Ti sot mbush plot 70 vite. Të uron bashkëshortja jote Nadire, dy vajzat e tua, Leta me fëmijët, Tina me familjen. Dhe me shumë, po shumë mall dhe nga larg, dhe me pamundësinë për të ardhur tek ty në një ditë si kjo. Të urojnë dhe dy çunat e tu që sot nuk ndodhen pranë teje, Fatjoni dhe Bledi me familjen. Dhe të lutemi babi që të mos mërzitesh, por të gëzosh edhe 170 vite të lumtura pranë nesh. Jeni mrekullia jonë dhe ju duam shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Shumë urime. Me jetë me fat qofshi ju gjithë, o Zot, e 100 vjet të bëfshi. Ka qofshi. Shumë faleminderit për jush. Ani ishin tjera do. Faleminderit, faleminderit. Me gjithë kalamaja, me gjithë grua, me gjithë çfarë. Fëmijët janë këtu te kamera, kështu që mund të flisni me ta. O babi, u ba 150 vjet, o ba. 150 vjet u bëfshi ju, o Zot. Baba ka së sisi. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Dashur shnosh. Ej, besto, e besto. Na taj ka të shkruar si posa të po. Çaj, bo. No, 200 vjet këtu. Bas, bas, bas. 200 vjet, ka, dede. Faleminderit. Urime për ty, urime për ty, urime për babin, urime për ty. Bravo! Shumë faleminderit. Miq, përfunduam me surprizën. Në fakt, sollëm lule, por mora lule nga zonja, shumë faleminderit. Ju pëlqeu surpriza? Shumë e mirë. Faleminderit Faleminderit shumë, për ju. faleminderit për ju. Faleminderit juve. Qofshi. Edhe paçi pleqëri të mbarë së bashku me zotin Agim. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit për ju. Shumë faleminderit që na ndoqët. Do shihemi sërish te surpriza e radhës. Deri atëherë kalofshi bukur. Mirupafshim. Të paça sa malet, baba që s'të.